Partit opozitare shqiptare kërkojnë nga presidenti i shteti që të tërheqë vendimin për faljën e politikanve që janë në nëhetime, ndërko që kërkojnë edhe anulimin e zgjedhjeve deri në përmbushjen e kushteve që dalin nga marveshje e përgjines, deri sa i bëjnë thirje faktorit ndërkomtar që të ushtroj presion bi partit në nshkruese të marveshje se përgjines që të realizojnë të njëtën të ndodhur në situatë të këtilë ku dialogu politik nuk jep më shpres, ku shpërfile në mënyrë më brutale dhe marveshjet e nënshkruara me ndërmjetësim të faktorit ndërkomtar, ku burgjet janë plote për plot me shqiptar të pafajshëm, ku e drejta për barazit e plot shqitet paturpsisht nga një grup shërptorës që i thonë vetës shqiptar. Në detyrojnë neve si shqiptar të lirë në ndërgjegje dhe karakter të pakapur nga askush, që veprim politik kemi ardhëmarin dhe dignitetin e shqiptarve në troje tona, të ndërmarim aksion të koordinuar për të shprehur revoltën ton dhe këti sistemi që në robron, që në përull dhe nënshmon, nëshmon, që në mahon dhe shkel të drejton ton për barabarsi të plot, thuet në një komunikat. Bloku i partive politike, shqiptare, opozitare, mbështet të gjithë lojet e protestave që janë të organizuarën në mënyrë demokratike dhe janë kunder këti i pushteti. Ndërsa Levizia për reforma në PDSH, bashkë me disa organizata joqeveritare dhe rilindjen demokratike komptare, kam paralajmruar për të premte një protest të veçantë.